E shkoj së ndëruar lidhur me këtë tim, ne kemi edhe avokatin e këti rasti më konkretisht nga radhët e PDK-së, zotrin Faton Fetahu. Përshëndetje, zoti Fetahu, mirë se erdhët në direkt. Përshëndetje, Flaka, mirë se vi gjej. Atar, ju faleminderit shumë për kohën, është data faktikisht një korrik, 2022, kur ju faktikisht edhe keni dërguar kërkesën tuaj për këtë ligj, edhe tani ky umor faktikisht vendimin nga gjykata kushtetuese. Na informoni më shumë se çfarë vendimi u mor nga kjo gjykatë për ligjen faktikisht për Këshillin Prokurorial të Kosovës, ligjen për ndryshim dhe plotësim të tij. Faleminderit shumë, Flaka, faleminderit edhe për mundësinë që saksisht, siç e theksuat edhe ju me një korrik të vitit të kaluar, ne ishim bashkë në studion tuaj, ku pas parashtrimit të kërkesës në emër të grupit parlamentar me autorizim të tyre, grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës parashtruam kërkesën për vlerësimin e kushteve dëshmërisë ligjit për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për Këshillin Prokurorial dhe pikërisht në këtë studio unë arsyetova kërkesën dhe edhe aso ku është shpreha bindje isha i bindur se një projekt ligji till që mori formën e ligjit nuk do të kalonte testin e kushteve dëshmërisë për disa arsye dhe u përpoqa të elaboroj në atë natë në emisionin tuaj dhe sot ndihem mirë se edhe si avokat përfaqësues i autorizuar i grupit parlamentar PDK-s, po edhe në planin personal ndihem shumë i përmbushur që një proces i tillë kontestimor rezultoi të jetë saksisht ashtu siç e parashikova. Ne ngritëm 4 pretendime të mëdha në gjykatën kushtetuese dhe këto pretendime lidheshin kryesisht me këto gjëra. Në më parë, siç e dini, nga 13 antar sa ka Këshilli Prokurorial aktualisht, tash le themi 10 vite ndoshta, është propozuar me projekt ligj që të zbritet ky numër dhe të jetë në 7. Parimisht, si grup parlamentar ne nuk e kontestuam zvoglimin e antarëve, numrit të antarëve të Këshillit, por kontestuam le themi atë kuorumin e pjesëmarrjes, kuorumin e votimit dhe kuorumin për çështje të rëndësishme në të cilat u përfshi tashmë pjesëmarrja politike, sepse ju e dini me kushtetutë garantohet që Këshilli të pasqyroj për bërin një vetëm etnike dhe gjinore, por të pasqyroj edhe një loj parimi kushtetues atë të balancimit të kontrolit të pushteteve, ashtu që edhe kuvendet e ketë hisën e ti kushtimisht të përgjësis në Këshilli Prokurorial për mes delegimit përkatësisht zgjedhjes së dy antarëve të ti. Dhe përkatësisht ligji propozonte që nga 7 antarët, sa ka pas të tëtë në ligj, dy prej tyre të shkojnë nga kuvendi me shumicën e thjesht, jo me shumicë kualifikuar, po të zgjedhëshin me shumicën e thjeshtë, pra me 31 vota të deputetëve të Kuvendit të Kosovës, pra një prag shumë minimalist i përzgjedhësin një figure kredibile në Këshillin Prokurorial të Kosovës, pastaj edhe një antarë tjetër të caktuar, jo të zgjedhur nga avokati i popullit. Pra kjo treshë do të shkonte të bëj bashkë me 4-shën e zgjedhur nga antarët prokurorë për ta bërë numrin 7. Dhe kjo 7-shë në përbërja cilës do të vendosë pastaj për çështje shumë të rëndësishme, sepse kjo është përgjegjësi e Këshillit dhe derisa aktualisht me ligjin fuqi edhe kuorumi për pjesëmarrje dhe kuorumi për votim është tjetër nga sa është propozuar nga shumica parlamentare dhe nga kjo qeveri. Kjo qeveri me ligjin e kontestuar kishte propozuar që jo vetëm që zvogloi numri i antarëve të Këshillit, por dy përfaqësuesit që të zgjedhte shumica parlamentare të kishin do të thotë kishin vot mbizotërues. Pra vendosin një lloj shumice të dyfisht, ashtu që për zgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit, për zgjedhjen e kryeprokurorëve të prokurorive, për zgjedhjen e le të themi për miratimin e rregulloreve të përzgjedhjen e këtyre institucioneve. Do të ishte do të shkaktoje një dëm shumë i madh, po që se do të vendosej se ky ligj të kalonte tutje? Këtu po do më dal. Dhe përveç këtyre që i theksova, Këshilli Prokurorial i Kosovës do të kishte përgjegjësi për emrimin, përkatësisht propozimin e prokurorëve, për shkarkimin e tyre, për transferimin e tyre, degradimin e tyre. Pra ke parasysh, nuk do të vendoste për këto që thash më lartë, vetëm Këshilli, përkatësisht shumica e antarëve prokurorë, por do të vendoste antarë politikë. Sepse, do të të ligjit qeverisë përcaktonë të që, vetëm nëse votojnë dy antarët e shumicës parlamentare, do të votoheshin kryeprokurorët, do të shkarkoheshin kryeprokurorët, praktikisht do të binte që do të ishte për ligje e ndërhyrjes politike, praktikisht pa pjesëmarrje edhe fizike të antarëve të shumicës parlamentare në këshill, këshilli nuk do të mund të mbledhej. Kjo ishte tepër shqetësuese, sepse pengoi, pamundsoi
puna e puna institucionit kushtetus të pavarur. Po ashtu, nëse, hipotetikisht, dështon dhe kuvendit i zgjete për farsus të vetë, këshillë dhe të ishte inexistent, jo funksional. Por edhe nëse të ti zgjete, atër të njajtit i kam vesh me një fuqit e dyfisht, përka cishme një shumi, pra vendimet e tila i ka bërë sikur të kenë shumit e dyfisht, sepse jo vetëm që ata duhet mund të votojnë, po vota atyre është përcaktuar. Se nëse ata zvotojnë, antarët e jashtëm të këshillit, antarët politik, po i quaj, nuk do të ketë vendim për zgjedhjen e kryeprokurorit. A keni ndonjë ide apo informacion se ku erdhi deri te kjo ide që të bëjë ky lloj ndryshim i këtij ligje? Po, unë... Sa? Të përfshinë e shumë faktikisht edhe pjesëtar nga kuvendit. Përgjësisht me qenë se kam qenë përfaqësuesi autorizuar, avokati rastit në gjykatën kushtetuese, të thënë drejtën kanë qenë shumë dëshpëruese dhe komentet që kam pranuar nga palët e përfshira në këtë proces, natyrisht përmes gjykatës kushtetuese, ku nuk kanë arritur dot ta justifikojnë para gjykatës kushtetuese se pse le të themi sistemi prokurorial sot është në prizmin e tyre dhe në prizmin edhe në të drejtë dhe të shoqërisë përgjithësi, sepse do të thotë përderisa shihet si një institucion i cili është shumë i mbyllur, është jo transparent, nuk arrit të arsyetoj, do të thotë edhe ministri i drejtësisë, por edhe shumica parlamentare, sepse duhet të zvogëlojë numri i antarëve, sepse duhet të jepë fuqi antarëve përfaqësuesve politik që i qonë të shumica parlamentare. Nuk ka, domethënë, dështuan në arsyetimin para gjykatës kushtetuese. Aty unë isha i gatshëm të jepsha përsëri edhe përgjigjet e mia, por ata nuk ofruan asgjë, thjesht dhe vetëm u mbështetën në dy opinionet të Venecias. Opinioni i parë, siç e dini, ishte tepër kritik. Do thotë ligjin e klasifikoi shumë të dëmshëm, ndërsa opinioni i dytë me një farë forme edhe legjitimoj. E legjitimoj ligjin, sepse u përpoqën disa aspekte t'i adresojnë, mirë po nuk e lexuan mjaftueshëm. Sepse edhe opinioni i parë dhe opinioni i dytë i Venecias, opinione këto që nuk janë obliguese pra për gjykatën kushtetuese, as për një shtet, thjesht janë mendime të profesionistëve dhe për të një forumi shumë të rëndësishëm të demokracive perëndimore, e thanë që ne mund t'japim opinion, por opinioni jonë kufizohet vetëm në vlerësimin e përmbajtës e ligjit. Pra, opinioni i Venecias nuk e vlerëson kornizën kushtetuese institucionale sistemin. Dhe këtu dështoi shumica parlamentare, sepse nuk e kaloi të themi testin që të ky ligj i tyre të jetë i pajtueshëm me kushtetutën. Çështja e dytë, që mendoj që është e rëndësishme për ta ndarë me opinionin, është dhe ndoshta për ti arsyetuar këto, kushtimisht po them këto konstatime, se ndoshta edhe intronda që po i them, po për t'ju thënë njerëzve se mbase ku ka qenë motivacioni pse është bërë një ligj i tillë. A e dini që antarëve të zgjedhur nga kuvendi nuk i kanë dhënë të drejtë ankese. Dhe derisa atë njëjtë ne kanë garantuar për antarët jo prokuror, këta që i zgjedh kuvendi dhe këto që i cakton avokati i popullit nuk i kanë dhënë fare të drejtë ankese, dhe kjo qartë azi është kjeli në 24 kushtetutës, po ashtu në 32 dhe 54. A ka pasur mundësi të qarua se pse nuk ju kanë dhënë të drejtë ankesa, apo... Po, në fakt, pikrisht, unë ndoshta lejohet edhe të paragjykoj, tani se tash çështja e mbyllur, por motivacione nuk e di, fakti që nuk kanë dhënë përgjigje, atër me lejohet mund të hapë një interpretim, dhe interpretimi si pas mendimi tim është ky. Të përfarsuarit e politikës aty, ose duhet të jenë dëgjueshëm për ministrin e drejtësisë, për kryeministrin dhe për shumicën parlamentare, ose të njëjtë shkarkohen lehtësisht e pa ju dhënë fare drejtë ankesës. Pra drejtë ankesës është garancion që ty të siguron që ti ta bësh punën i papenguar dhe nga ai që të ka emëruar. Kjo është domethënë pavarësia. Fatkeqësisht të konfirmuan, ishin pikërisht këto pretendimet tona sepse edhe Lidhja Demokratike ka bërë të njëjtën kërkesë në gjykatën kushtetuese, mirë po pretendimet tona kanë dalluar substancialisht. Pra, edhe në një tjetër, do ta ngrej, është në 20 i ligjit tashmë të shfuqizuar, i cili në dispozita kalimtare të tij parashikonte ose përcaktonte që të ndërprejë në mënyrë arbitrare mandati i antarëve të aktual të këshillit. Dhe pse është bërë kjo me lejonet në 2 minuta, sepse nuk e di se si jemi me kohën. Do thotë, është planifikuar që të përfundohet mandati i antarëve aktual, pa arsyetuar pse duhet të përfundojë mandati. Dhe çfarë ndodhi? Ashtu do të ndodhë, domethënë që gjykata kushtetuese vlerësoi që për ndërprerja e mandatit është jo kushtetuese, ashtu siç kemi argumentuar ne dhe bëhet me motivacion vetëm që këshilli i ri të konstituohej sa më parë, edhe të paraqyqonte një rezultat tjetër që është zgjedhja kryeprokurorit. A imagjinoni ku kanë shkuar? E kanë përpiqur ta kontrabandojnë një ligj për një qëllim tjetër që nuk lidhet fare me qëllimin e këtij ligji. Me këtë mënyrë, duke i përfunduar mandati antarëve aktual, do të zgjedhëshin antarët e ri, ata antarët e ri pastaj do ta marrin në mbledhje
Dhe në basë jo në mledhen e parë konstituivi, por në mledhen e dytë t'ja qonin letër zonës presidente, do t'i thonin që ne e shpallim, e rishpallim konkursin për krye prokuror dhe e tërheqim propozimin. S'ka rëndësia as zgjedhet, a nuk zgjedhet krye prokuror X ose Y. Tek i fundi nuk keni asnjë nga ata. Për mua çfarë ka rëndësi në kuptimin e kuptimin profesional dhe në rastin konkret çfarë ka thënë vendimi gjykatës kushtetuese. Ka rëndësi sepse nuk mund të paragjykohet tashmë procesi në një farë forme, ky vendim i gjykatës, ky akt gjykimi i gjykatës kushtetuese i pushon të gjitha arsyet ose dhe alibite mundshme të presidentit që mund të ketë shfrytzuar deri më tani, se procesi është në kontestim dhe mund të presim çfarë po ndodh me gjërat duke u thirrën në ligjin për Këshillin Prokuror dhe tashmë kanë pushuar të gjitha arsyet e mos dekretimit të zotit Isuvaj. Të njëjtën ose duhet të mos e dekretoj, ose duhet ta dekretoj. Mirë, por këtë gjendje mos veprimit, qarta që do të çon në shkelje kushtetuese për çka? Po e them, tashmë edhe i kam e kam edhe autorizimin e grupit për të marrë analizuar dhe shumë shpejt do të dalim me çdo një për sa i përket dërgimit të presidentes në gjykatën. E qartë, po me Këshillin Prokurorial të Kosovës, a keni pasur rastin që të diskutoni me ta të shihni mendimin e tyre sa i përket këtij ligji pasi që i përfshin edhe ata pjesëtarët pra të KPV-s? Jo, në fakt na nuk asnjë takim, asnjë komunikim nuk e kemi pasur. Komunikimi im vetëm me Këshillin Prokurorial ka qenë përmes parashtrimeve që ata i kanë dërguar në gjykatën kushtetuese dhe ato komente kanë ardhur pastaj te unë për të komentuar mbi ato komente, e kam parë që edhe ata janë përpjekur paka shumë në vijat të caktuar atë arsyetën se pse s'duhet të bëhen këto ndryshime, mirë po me gjitha të ka lënë shumë për të dëshiruar edhe kërkesa e këshillit, kuptimi profesional, por edhe komendet e Ministrisë e Drejtësisë, të cilës unë përsejnë kushtemisht po themi azer për të madhe, sepse ka qenë autoria e këti ndryshime dhe fatkeqësisht sot jemi në një situatë kur një projekt kapitali qeverisë Kurti, një premtim elektoral shumë i madh, projekti më i rëndësishëm në fushën e drejtësisë, i shitur si reforma më e madhe, sot është hedhur në kushën e prerave për shkak të qëllimeve politike për të kapur institucionet e drejtësisë dhe paaftësisë së politikanëve pushtetar që të hartojnë ligje që janë në pajtim me kushtetutën. Kjo nuk më bën mua fare të lumtur, sepse tek e fundi jemi qytetarë dhe gjithë jetojmë këtu. Mirë po, mos të habitem pastaj pse po dërgojmë në rastin e gjykatën kushtetuese dhe në të kaluarën ka pas flaka rastin e gjykatën kushtetuese. Mirë po, ato kanë rezultuar të humbasin dhe nuk janë bërë temë. Mirë po, sot këtu ky vëllim ligjësh që shkon në gjykatën kushtetuese është flet për rrezikun që ka demokracia dhe kjo fitore nuk është fitore tek e fundas e imja si avokat, edhe pse natyrisht është rast shumë i rëndësishëm edhe për karrierën time profesionale. Por nuk është edhe fitore e vetme e grupit parlamentar. Por është fitore e qytetarëve, është fitore e demokracisë mbi tendencat autoritare të tipit shteti për të kapur dhe kontrolluar gjithçka në emër të E qartë, atëherë me këtë vendim të gjykatës kushtetuese ka përfunduar gjithçka edhe Këshilli Prokurorial i Kosovës duhet të vazhdojë procedurat ashtu siç i ka lënë pa u bazuar në këtë ligj të ri për ndryshim plotësim. Është saktësisht flaka këtu edhe shumë e mirë ngritet, do të tashmë do të thotë ky ligj është i pavlefshëm. Këshilli vazhdon punën e tij dhe çfarë ka rëndësi, çfarë do ligji që nesër e mira e vendimeve të gjykatës kushtetuese është sepse krijon burime për të drejtën kushtetuese, praktikisht për gjyqësinë kushtetuese dhe nesër cili do ministër, qoftë ky ministër, kjo ministër që s'po jep drejtësi fatkeqësisht, nuk ndodh në asnjë vend ose shoqëri demokratike në ministrim ju rrëzu ligjin në gjykatë kushtetuese, nuk ta nxjerrin 24 orë. Po fatkeqësisht nuk kanë dhënë drejtësi edhe për shumë çështje, le të them, më të ndihshme si humbja e provave dhe këtë ditë nuk pres drejtësi. Por çfarë dua të them, efekti i gjykatës e vendimeve të gjykatës kushtetuese është i atill që tashmë kushdo nga politikanët që merr në nismë të tillë për rishikimin e drejtësisë, e kornizës ligjore në sistemin e drejtësisë, këtë akt gjykimi do ta marr para vete dhe ta qesë para vete dhe ta shoh se ku i ka kufit e ti si politikan për të plotësuar së ndryshuar politikat saktuara. E qartë, atar, zoti Fetau, të falendroj shumë për kohën që gjetet, ishe sot që faktikisht si që ishit herën e parë kur dërguat kërkesën tani me këtë vendim të gjykatës kushtetuese na informonit edhe më shumë mbi këtë vendim. Ju falendroj edhe njëherë shumë për kohën. Faleminderit dhe juve, ishte kënaqësi. Shikojë të nderuar, ne po vazhdojmë edhe me një lajm tjetër të